Vizita e sekretarit amerikan të shtetit John Kerry gjatë dielës më 14 shkurt pritet të kalojë në masa të rrepta sigurie. Më tepër se 1500 forca policore është parashikuar të jenë në gatishmëri për të garantuar sigurinë e vizitës së Kerryt, ndërsa është parashikuar të ketë patrullime me helikopter, patrullime në terren, por edhe mbikëqyrje nga lartësitë objekteve me pamje nga akset ku pritet të kalojë eskorta e sekretarit Kerry. Drejtori i përgjithshëm i policisë për rendin dhe sigurinë publike dha detaje për masat e sigurisë. Para, gjatë dhe në përfundim të kësaj vizite, strukturat e policisë shtetit kanë marrë të gjitha masat për kontrollin e plotë territorit, parandalimin e vëmendarisë kriminale, rritjen e sigurisë në akset rrugore dhe në objektet e rëndësishme shtetërore, si dhe në vendet e ambientet ku do të zhvillohen aktivitetet e kësaj vizite me qëllim garantimin e rendit të sigurisë publike. Strukturat e policisë shtetit po bashkëpunojnë dhe koordinojnë masat dhe me institucionet e tjera të sigurisë në vendin tonë, si Shërbimin Informativ Shtetëror, Agjencitë Ligjzbatuese të tjera, si Agjencitë Inteligjente për të Mbrojtjes dhe Gardën e Republikës. Po kështu, për kontrollin nga ajri do të patrullojë një helikopter i forcave të armatosura të ushtrisë. Po ashtu policia e Tiranës dha detaje mbi akset rrugore që parashikohet të bllokohen. Sipas policisë, rruga nga aeroporti Rinasi deri në qendër të Tiranës dhe në akset ku ka agjent sekretari Kerry pritet të jetë bllokuar që prej orës 7 të mëngjesit deri në 15 pasdite. Po kështu është parashikuar devijimi i qarkullimit të këtyre rrugëve dhe nuk do të lejohet parkimi në këto akse. Masat e sigurisë pritet të jenë të ngjashme me ato të vizitave të personaliteteve të huaja që kanë vizituar Shqipërinë gjatë vitit të kaluar, si kancelarja gjermane Angela Merkel dhe kryeministri serb Aleksandar Vučić.